Hello, mirëmbrëma. Oh, mirëmbrëma. Dreke, dreke. Ha? Eee. Qa po ndodh kështu? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Urime, 7 marsi dita mësueses. Faleminderit. E, e që faleminderit, pa e nuk është mësuse, është artiste, këngëtare është. Artiste? Po. O, po mos t'i shkon që kjo mësusja të kishe maru. A po thua? Kjo ka mësusi me kursi. Ha? Që ti, me që pas pos mirijën. Ha? Ti kitë po t'i kishe harxhu me ri, me në me mu të blekere. Bje një, bje një, bje një. A, më kanë ljulla. E, që ka është kështu mëre? Që të është kallzej, në fund kallzej. Ha? Të e kum vnu për hatër të nonës. A, Në fund kallzej që ka është, jastik është. ja, apo a? Jastik është veç që kum vnu për hatër të nonës, më solidarizu me nonën. O, m- o, më Po, se na frigove bone se... merak, na bone merak. Jo, mare. Ka fillu debati madh edhe për këtë temë, thash çka ndodh. Jo, dhe na e një, më kanë ljull për 7 mars, a? Ha? Me po bre nonën, që shpecjesin, urime dita mësusit, peqet mësusin në fëtë aty. Po, Peqet mësusën, mësusja ime dashur. A që ky nxonësi para një muj dite e ka zbor fluk mësusit të i bushurës. Në, në, Ai printi ka fojet, printi, definitivisht printi ka fojet. A ke po printi s'pe edukon fëmijën, ai pi thot mësusit, e, o mësus, mos ma ngus djalin se e kam ta stretit, e kam për qef. ha. Kush ka guxu më këtë njëherë? Ha. Kur ta ka rros mësusi shuplak të tikau, 360 shkollë të ka sill. Nuk po konë me to bash në rregull ajo. Kush? E edukimit veç. Po një më konë të mësusi për djalë temin. Po? I thash mësusi zdritja shuplak fort, kështu. Ha! Ja nisi mësusi aja se ministria ajo kjo, le ministrinë, o bob tuta, o dole, o bob tuta që të respekt. Se sa për mësusë, mësusës në kry. Edhe për 8 mars. Po? Ka, ka, mi po të premtën. Ha. Ja kshin nis mi qitë nonat na për Facebook. Ha. Urime 8 marsin në naime, kur e kum qelë Facebooki, ja kum po shuk vetë me ketë nonën. T'ja nisi t'ja u puthi nonat. Mua, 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 mua. Ej, nonë, cila ku e nona em, cilën kamerë që to, a? Non, më falë, ej, nonë që s'po ta urej 8 marsin. 8 marsi për mu s'ka ekzistu kër. Si kur Shën Valentini. A e ke po që u bëjnë grove, ja vlynë buklën, ja vlynë budollën? Ju blejnë lula ka 13 euro grove, grot me nëjë qyqe që pa më dënë shumë më tranu mas meje. A je qënë dorë për Shën Valentin, e ja bën rrafsh asojna fasad ftyrës, a je të të tranu mas meje. Aj non, unë nuk du veç për 8 mars. Unë du dhe 364 ditë tjera. Ah! Unë du edhe të shtunën. Unë du edhe dilën në reprizë në dënë. Po me dosh dhe në drasën e fundit këtë ma qesin të kryt. Ha. Oj non, ty po ta bëj me durë. Edhe me këto, pja bëj aty në veshëkve që e kanë qitë nonën në për Facebook. Në maj. Oj, non, po ti nuk, unë që t'jastik që ku vnu që të. E ku vnu më solidarizu me ty. Se për para mendoj, nën muj ditë në barkë më ke moj. Rënde pas ke posa. Kur të këm livrit në barkë, ja bëjsh e bobës. Hajde, hajde, hajde se për livrit djoli. Aj, bo, vike në ke durët, unë e livrisha, tlak, tlak. Oj, non të kum një të lutë për mu. Hëngshe ushqim, thëshe, nashtë e shkojnë djalit vitaminat. O, zët, bëma ke djalë të mire shnur si mulla. Oj, non, më falë që më dolë budoll. Budoll, budoll, për e vlatë më ki, oj, non, s'ki kum qenë. E non për ta urej 8 marsin, po hotrin Naimit edhe Mirije, se normal 8 marsi për mu s'ekziston. Oh! Gjashtë dora, 68, na u hap lajmi, oj vërtete. gjakun, o more të nuk kom të rani. Oh, mirëmbrëma. Oho, mirëmbrëma. Dreke, dreke. Ha? E, Qa po ndodh kështu? Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Urime mirëmbrëma. 7 marsi dita mësuesës. Faleminderit. E që faleminderit, pa e nuk është mësuse, është artiste, këngëtare është. Artiste? Po. O, po mos t'i shkon që kjo mësusja ti kishe maru. A po thua? Kjo ka mësusi me kursi. Se ti, me që pas pos mirijën. Ha. Ti kitë po ti kishe harxhu me rimi, në me mu të blekeve. Bje një, bje një, bje një. A, më kanë lulla. E, që ka është tje kështu mëre? Që të është kallzej, në fund kallzej. Ha? Të e kum nu për hatër të nonës. A, Në fund kallzej, që ka është, jastik është. ja, a po a? Jastik është, veç e kum nu për hatër të nonës, më solidarizu me nonën. O, o më Po, Se na frigove bone se... merak, na bone merak. Jo, mere. Ka fillu debati madh edhe për këtë temë, thash çka ndodh. Jo, dhe na e një, më kanë lullë për 7 mars, a? Ha? Me po bre nonën, që shpecjesin, urime dita mësusit, peqet mësusin në fëtë aty. Po. Peqet mësusën, mësusja ime doshër. A që ky nxonë si para një muj dite e ka zbor fluk mësusit të i bushurës. Në, në, Ai printi ka fojet, printi, definitivisht printi ka fojet. A ke po printi s'pe edukon fëmijën, ai pi thot mësusit, e, o mësus, mos ma ngus djalin se e kam ta stretit, e kam për qef. Ha. Kush ka guxu më këtë njëherë? Ha. Kur ta ka rros mësuesi që blok të tikau, 360 shkollë të ka sill. Nuk po konë me to bash në rregull ajo. Kush? E edukimit veç. Po një më konë të mësuesi për djalë temin. Po? I thash mësuesi zdritja shuplak fort. Kështu. Ha! Ja nisi mësuesi aja se ministria ajo kjo. Le ministrinë, o bob tuta, o dole, o bob tuta që të respekt. Se sa për mësuese, mësuesës në kry hyp. Edhe për 8 mars. Po? Ka mi po të premtën. Ha. Ja kshin nis mi qitë nonat në për Facebook. Ha. Urime 8 marsin nëna ime, kur e kum qel Facebooki, ja kum po shuk vetë me ketë nonën. T'ja nisi t'ja u puthi nonat. Mwah, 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 mwah. Ej non, cila ku e nona em, cilën kamerë që to? Non, më faloj non që s'po ta urej 8 marsin. 8 marsi për mu s'ka ekzistu kër. Si kur Shën Valentini. A ke po që u bëjnë grove, ja vlynë buklën, ja vlynë budollën? Ju blejnë lula ka 13 euro grove, grot menojnë qyqe që pa më dënë shumë më tranu mas meje. Ha. A e qënë dorë për Shën Valentin, e ja bën rrafsh asojna fasad ftyrës, a e të të tranu mas meje. Aj non, unë nuk du veç për 8 mars. Unë du dhe 364 ditë tjera. A. Unë du edhe të shtunën. Unë du edhe dilën në reprizë në dënë. Po me dosh dhe ndrosën e fundit këtë maqesin të kryt. Ha. Oj non, ty po ta bëj me dorë. Edhe me këto, pja bëj aty në veshukve që e kanë qitë nonën nëpër Facebook. Në maj. Oj non, po ti nuk, unë që t'jastik që ku vnu qëtu. E ku vnu më solidarizu me ty. Se për paramendoj, nën muj ditë në barkë më ke moj. Rënde pas ke posa. Ha. Kur të këm livrit në bark, ja bëjshe bobës. Hajde, hajde, hajde se për livrit djoli. Aj, bo, vike në ke durët, unë e livrisha, tlak, tlak. Oj, nën të kum një të lutë për mu. Hëngshe është qemë, theshe, nashtë e shkoj djallit vitaminat. O, zët, bëma ke djallë të mire shnur si mulla. Oj, nën më falë që më dolë budoll. Budoll, budoll, për e vlatum ki, oj, nën s'ki kum qenë. E non për ta urej 8 marsin, po hotrin Naimit edhe Mirije, se normal 8 marsi për mu s'ekziston. Oh. Notën e mirë.